Analisti Andi Bushati thot se opozita ka vetëm dy rrugë në përballjen e saj me kryeministrin Rama. Sipas Bushatit, opozita ose duhet të zhvillojë protesta të dhunshme ose të jetë idealiste dhe të bëjë për vete rreth 70% të shqiptarëve. Sipas tij, nëse gjërat do të vijojnë kështu siç janë në zgjedhjet e ardhshme vendore, nuk do të ketë surpriza. Për mua opozita ka dy rrugë. Njëra është të marr pushkën në krah. Besoj që nuk është e zonja dhe afta bëj këtë. Të kaloj deri në protestat dhunshme. Nuk e shoh që tjetë afta bëj këtë. E dyta duhet jetë aq idealiste, aq model, aq e moralshme, sa mos të mbledh 51% të shqiptarve, por të bëj për vete 70% të shqiptarve, në mënyrë që regjimi ta ketë të pamundur të vjedh dhe të blej vota. Nuk e shoh opozitën as në njërën shin, as në tjetrën, të jetë aftë për këtë mision. Prandaj un them që nëse gjërat vazhdojnë kështu, nuk do kemi surpriza dhe do kemi prap zgjedhje të vjedhura dhe të blera nga rilindja. India, tha Bushati në një intervistë televizive. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.